Angjelusha Saliu në gurbet kështu po e heq mallin në motrat. Këngëtarja Angjelusha Saliu pas martesës me marrëgimin ka vendosur të jetojë larg vendlindjes. Ajo dhe bashkëshorti i saj kanë nisur të ndërtojnë jetën e tyre në Zvicër, ku tashmë po punojnë për krijimin e një shtëpie të përbashkët. Megjithatë, largësia nga familja nuk është e lehtë për Engjin. Ajo shpesh ndjen mungesën me të dashurët të saj. Së fundmi përmes një postimi, Engji ka treguar se po e lehtëson mallin për familjen duke biseduar me video me motrat e saj, Njomxhën dhe Gresën. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.